Pra kemi eye-catching, tërheqëse që bie në sy, dhe take in, marr pranoj. Keni pa kujdes në lexim. An eye-catching majority, 84%, believe they should take in more of those fleeing, pa take in është bashk. Duhet të marrin ose të pranojnë më shumë nga ata që po aratisen, po ikin. Fli nuk ka dalë të vërtetë sepse ka dalë disa herë, faktikisht tek raportet e para dhe të dyta janë mbath me të katra, iki, fli. Në past simple është e parekullt fled dhe pjesore, që po ikin ndaj luftës civile 5 vjeçare. Nuk ka së sepse kemi civil war nga pas. The figures suggest there is also an interesting divide emerging in North American attitudes to refugees. Of those Canadians asked, 77% said they would approve of accepting Syrians fleeing their home country. But in the United States, that figure drops to 55%. Shifrat suggerojnë se ka gjithashtu një diferencë interesante, pa një ndryshim interesant që del në dukje, emerge, pra emerge del në pa ose del në dukje, ndërsa emerging economies që tham pak më sipër ishte ekonomitë në zhvillim. Në qëndrimin e amerikano verior, qëndrimin amerikano verior ndaj refugjatëve, sërish me tu. Nga ata, of those, në mos ka bëje kemi marrë, po gjithsesi pas ka dalë, of those nga këta, nga ata kanadez të pyetur, 77% thanë se sërish jo me will, është e pasakt me would, aprovojnë pranimin e refugjatëve që ikin, aratisen ose janë bathin nga vendi i tyre. Por në Shtetet e Bashkuara kjo shifër bie në 55%, drop bie u letrëzohet. Indonesia, keni dy shqiptim ose Indonesia ose Indonesia, has the weakest sense of national citizenship, 4%. Instead, it seems Indonesians have a much stronger sense of localism, with over half of respondents saying their immediate communities as the most important way of defining themselves. Indonezia ka sensin më të dobët të nënshtetësisë kombëtare, më të ulët, më të vogël, më të dobët, fjalë për fjalë weakest. 4%. Në vend të saj, duket sikur indonezianët kanë një sens shumë herë më të fortë lokalizmi, pra një ndjenjë më të fortë lokalizmi, me më tepër se gjysma e të pyeturve, të anketuarve, respondents, atyre që janë përgjigjur fjalë për fjalë, që e shikojnë komunitetet e tyre të afërta, immediate, kuptimi para është i menjëhershëm, por jo këtu është i afërt, qoftë në kohë se në vend. Nëse është në kohë, pak a shumë përshtatja i menjëhershëm, por këtu bëhet fjalë për vendin, pra immediate, i afërt si vend, ndërsa lokalizm. Define, përkufizoj, ndërsa defining është themelore. Pra, komunitetet e tyre të afërta si mënyra më e rëndësishme për të përkufizuar veten e tyre. Pra define që përkufizon. Pra nuk është ky kuptimi këtu defining themelore, por është përkufizoj define. In general, religion plays a much smaller part how people define themselves compared to nationality. The big exception to the rule is Pakistan, with 43% of Pakistanis appearing to identify themselves first and foremost by their religion, considerably higher than any other country. Në përgjithësi, feja luan një rol shumë më të vogël se si e përkufizojnë veten njerëzit themselves në krahasim me nënshtetësinë. Përjashtimi i madh ndaj këtij rregulli, the big exception to the rule, e keni bashkë pothuajse këtë. Një përjashtim ndaj këtij rregulli është mund të heqet vetëm big, por gjithsesi pjesa tjetër mbetet njësoj. Është Pakistani, ku 43% e pakistanezëve duket se identifikojnë veten para së gjithash, këtë që tham nga fillimi i raportit, first and foremost, me fenë e tyre, by their religion, në mënyrë të konsiderueshme më e lartë se çdo vend tjetër.